për ty, ishte më e vështirë ndarja në planin profesional apo në atë personal? Nëse do bëhet tani një. Nuk di të them çfarë më ka dhënë më shumë. Di të them që ka qenë fazë shumë e vështirë. Absolutisht, gjithçka fillon nga jeta personale sepse një marrëdhënie profesionale, një kompani nëse e ndërton një herë, ndërton 10 herë, mendoj unë. Nëse ke ndërtuar vetë dhe i di çdo aspekt, di gjithçka, atëherë mund ta ndërtosh prapë. Pra nuk ka qenë kurrë ai problemi, nuk është ai problemi. Pjesa profesionale është një gjë që sigurisht do kohën e saj, por prapë shkon në vend. Prapë un kam, shikoj, un nga ana ime, un kam investuar për veten profesionalisht aq sa kam sakrifikuar shumë nga jeta ime e të 20-tave, duke mos e shijuar për të qenë e sigurt dhe blind në këtë pjesën e profesionale që edhe këtu dua të them një gjë për gjitha vajzat se në fund fare un kam një vajzë, edhe ti ke një vajzë, edhe të kesh vajzë është absolutisht bekim, por është edhe përgjegjësi. Sepse vajzat në fund fare janë nesër bëhen nëna, edhe përgjegjësia ndahet ndryshe. Sado sigurisht që vajzat, investimi për vetë të ndihmon që ti jesh një grua e fortë, që të përbësh ballë gjëra që mos të trondisit tërmeti aqsa për të shkërmoqur, sigurisht. Ama të godet. Kështu që në një moment të caktuar unë në aspekti profesional gjithmonë ka qenë i dyti, gjithmonë pjesa personale në atë kohë ka qenë parsore, sepse ajo ka qenë shtylla ose energjia nga e cila buronte shumë si thua gjithë sakrifica ose shumë veprime të bëra në jetën profesionale ose shumë ambicie ose etj. Po për sa i përket vajzave, unë nxora një konkluzion dhe një mësim jete dhe është shumë e rëndësishme që të investohet tek vetja profesionalisht dhe një vajzë të jetë blind në pjesën e saj të pavarësisë, të mentalitetit, të çfarë duhet ajo vajzë të ketë që të bëjë ballë çdo lloj tronditje në të ardhmen. Dhe këtu nuk është vetëm problemi i një ndarje rrugësh, sepse tashmë kjo është një gjë që është bërë rëndom, por është problemi i kualitetit dhe standardit të jetesës që një vajzë duhet të ketë me ose pa partner. Të jetë nën ose edhe të mos jetë nën, të jetë thjesht vajzë, por sidomos kur je nën është edhe më përgjegjësia. Kështu që duhet absolutisht mos bëjmë kompromis në lidhje me dijen edhe në lidhje me të qëndrurit i nevojshëm në shoqëri.